Atleti i Shkodran Izmir Smajle nuk ka arritur dot të konkurrojë në kampionatin evropian të sa të mbyllura që po zhvillohet në Glasgow të Skocisë. Një dëmtim i pesuar në seancën e fundit stërvitore para garës i ka hequr atij mundësinë për të konkurruar në mesme të mijëve të kontinentit dhe për të tentuar përsëritjen e suksesit të para dy viteve kur u shpall kampion Evropës në Beograd. Smajle duhet të merrte pjesë në gatë eliminatorët e kërcimit për së gjati, por mirë të këshilluan që të mos garoj për shkak se gjendja e tij shëndetësore mund të agravojë dhe mund të rezultonte fatale për karrierën e sportistit. Një goditje e rëndë kjo për Shqipërinë pasi Izmir Smajle ishte një sportist që mund të garantonte medaljen këtë kampionat. Kujtojmë që rekordi i atletit Shkodran në kërcim së gjatë është 8.08 metra i vendosur në Beograd në Europianin e sa të mbyllur me 2017-ën. Presidenti i Federatës Shqiptare të Beshkëngrijes Gjergj Rulli, i cili është njëkohësisht edhe trajneri i Izmir Smajlet, ka deklaruar se ka tërhequr sportistin për ta ruajtur në mënyrë që të ruante për aktivitetet e ardhshme, por kampionati evropian do të sillte një tjetër zhgënjim për atletët shqiptar. Një mungesë informacioni në njohjen e rregullores ka bërë që Luiza Gega të skualifikohet, një veprim amatoresk pasi kampionja e Ballkanit 1500 metra ishte regjistruar në gatë 1500-3000 metra dhe duhet të kishte deklaruar 24 orë para garës se nuk do merrte pjesë në disiplinën e parë. Veprim ky i cili kushtoi përjashtimin nga gara e dytë është për të ardhur keq që në këtë nivel e kaq të lartë të ndodhin gafat e këtyre përmasave duke hequr mundësinë e garës Luiza Gegës, që i ka dhëruar triumfe të shumta atletike shqiptare dhe duke e përfaqësuar vendin tonë me sukses në arenën ndërkombëtare.